Falemderi të zonja kruetare, të nderuar kolegë, zoti ambasador, pa dushim që është një ditë e rëndësishme sot të miratojmë një rezolut në lidhe me një të kaluar tragike të një genocidit papar në basë lufës të dytë botrore në Europë. Më në fund, jemi këtu dhe po dushim rësaj për ta pasuruar më tepër dhe pasaj pa dushim shpresoj për të miratuar. Më në fund, ma gjaranca rrët të për një hap dhe të sili një material. Më në fund, ma gjaranca më basi dojgjë rezolutën e disa jave për para, për pa pak muaj për para, në mënyrën më absurde dhe arbitrare, mori guzimin e saj. Unë bush me frymë, nuk e dija ka marrë diku leje, dhe erdi sot dhe me këtë material që po e paraqipin tisneshë. Por, pa e diskutuar fare me kërkën, pa kërkuar një mendim për bashkët, pa kërkuar një konsensus, si që përmëtua realisht nga drejtusit e parlamentit që në fillim për të rezolut. Dhe për fundimi, kemi një rezolut, shumë flu, shumë konfuze, jo të plot, jo të qartë, jo goditse, jo realisht që të vërit gishtin e plak dhe në problemet e vërtetat të rajonit në ato krime manstrosi që ndodhën për ndjermësime për të nesmen. Kolektë Majorantës, ju për përstëritin këtu qfaqen që, që për përstëritet me rezolutën për Ukrajinën, e qële dhe ajo ishë në këto nivele, pa guzim brënda saj, për të goditur shkaktar të vërtet për vënë emrin ati ku është. Dhe kjo duket që në titullin që këmë përdorni, ju të ndëruar kolegë e qënë një këtë rezolutë për përkujtimin dhe nderimin e viktimet genocidit sërbenicë. Nuk dënoni genocidin, Nuk dënoni gjerë, nuk njëjnë i genocidin. Kjo është një problem ma shumë. Së dyti, ju dënoni mohimin e genocidit, por jo genocidin vetë. Duhet dënuar genocidin ratë parë. Ashtu si veproj rezoluta e parlamentet e Europian, e cila rarish vinde gjishën të ku është. Ju nuk e bërni këtë punë. Pse nuk e bërni këtë punë? Keni halë, keni problemë, se i natose dikush më në lindje, keni problem sepse në këtë mënyrë duhet diskutuar shumë gjëra në lidhe me rajonit dhe të ardhme në rajonit, pra në ratë të parë goditë shprejt në që në titullë problemi. Se që ne mendime tona dhe të disjelin dhe i parakimin parakitën para, para bas të amendamente, për kemi parakitën katër amendamente, shumë të nësishme, për për përmisuar atë që duhet përmisuar në këtë rezolut. Ju të ndëruar kolegi një linjave të rezolutës parlament e Europian, kur dënoni genocidin e forcave bëshnjako së, sërbe, të komendantit mladish, direktu në regull, por Parlament Europian më te përthot që në të njitën krime janë dhe involvuar dhe forësat para ushtarake sërbe përfshirë policinë një të regull të ardhën nga territori sërbis në territorin e Bosnjës. Dhe këtë ju nuk e përmendë, ju ku do thoni genocidi i forësat sërbe bëshnjake. Dhe prandaj ndaj i vitoni me qëllim atë të term që duhet përdorë genocidin sërb të përgjithshëm në Bosnjë e E një problem është dhe në Kosovë, pra ju mohoni realisht unitetin sërb, sërbë bosnjak dhe sërb në përgjithshëm për të genocid. Dhe që këtu rinjë gjithë problemet, Këtë në anë politike, kjo rezërut në të mënyrë është realisht superficiale, e pa plotë, ju e përpusve me realitetin, nuk është ajo që duhet, Keni përdorza faza, por jeni mbrapa së paku 5 hapa nga rezoluta e Parlamentit Europian. Ku ne do të ishim së paku 5 hapa para rezolutës së Parlamentit Europian. Dhe kjo është përgjegjësia juaj. Dhe kjo është përgjegjësia juaj. Ju fusin tu dy rreshta për Kosovën. Pse i fusin? Ju kam i di unë? për të t'largojën, për të thënë që folën për Kosovën, për të mohuar rezolutën e ardhshme që ne kemi paraqitur dhe ju nuk bëj kalonin për Kosovën direkte. Pse? Dhe atje nuk dënonin genocidin sër në Kosovë. Jo, jo dënoni pastrimit etnik, kur pastrimit etnik ka ndohet në shekuj, në vite, në djetra vicar, genocidi është e reja që ka ndohet atje. Dhe këtë ju s'keni guzim të thoni, po kërkoni të, të përdoni lodra fjallësh për të muhua realitetin. Dhe prandaj në këtë mënyrë, unë mendoj se kjo rezolut ka nevoj për pasurim, ka nevoj për të miratuar amendamente që në kemi paracitur, 4 amendet të tona, për sila do t'i paracesim, do t'i diskutojmë, do t'i argumentojmë, dhe kërkoj miratimin e plotë amendamente për ta përmirësuar, për të, të, të pasur nivelin e nevojshëm që duhet, ajsa mund të përmirësohet kjo rezolutë në drejtë tashti, se s'mund të përmirësohet kryesisht dhe për dal nga ky konfuzion i plot dhe ky element absolutisht i paqartë dhe i pashprehur që tregon që diçka e madhe ju ka ndaluar të thoni të vërtetën reale. Faleminderit.